Vajzat të caktuara marrin apartamente të posaçme, qoftë nëse nuk janë pjesë e këtyre grupeve, të cilat ofrojnë shërbime seksuale. Nuk e di se si e gjejnë mënyrën, por merret vesh me të qintën e sekondit, që në filan vend, sepse ndoshta edhe përhapin fjalët me njëri tjetrin. Realisht kam dëgjuar një shqetësim të madh të punojësve të policisë, të cilët thonë janë përhapur apartamentet ku ofrohen shërbime të tilla. Tamam si kërpurda, në tre apartamente një ofron një shërbim të tillë. Wow. A janë këto? A janë këto gotë? Komuna e Parisit, që janë shumë të përhapura në zonën e Astirit, sepse është dhe pjesa e sistemit të adresave, që ti e ke shumë të thjesht të marrësh një shtëpi me qira dhe të bësh në atë shtëpi çfarë duash. U kam mbatur biseda me banorë, të cilët më thonë te kjo shtëpia këtu hyn dhe dalin djem. Nuk e di se sa gjithë natën. Të pak të në zonën time, në zonën e Freskut. Kam fëmijë të mit, të cilët më thonë, Aida, kemi parë të ka i apartamenti atje, o zotë sa mishku hytë në dalin gjithë natën. Më thonë, shumë e thjesht. Ato vajza që jetojnë aty, jetojnë sa vajza, janë tre studente, më thonë mua. Është për të ardhur keq, jo? Sepse realisht ti prindi të dërgon me 1000 sakrifica për të shkolluar dhe ti gjen këtë metodë në vend që mund të bësh një punë tjetër, si shohim ne në pikë të mëngjesit kur thatë subi dhe dalim për të punuar dhe presim ato rrogën në fund të muajit.